është ble 80 lek një farë. Kjo farë u shërby, u shmjell me preh me dy shkon 150 lek, urdha. 150 lek kur bëhet prodhimi shitë i kilës vetë. Perimet e kultivuara në fushat e hapura të lekajt në Rrogozhin po thahen për ujë. Kush ma përgjësi për këte? Zona ku bujqësia është sektor kryesor vuan mungesën e ujit për vaditje. Ndaj fermerët dolën në protest. Këta nuk lëqojnë ujit, në rren jo sonde, jo nesër. Të shi këto ka nani pikë që këto janë duke vdekur. Po të shikosh, shumë bima janë tha dhe tjerët janë gati. Ky fermer thot se ende nuk e ka mbjell shalqinin në arën duke rezikuar të gjithë investimin. Un kam 32 lëm shalqin që e kam përgatitur. Fidanin e kam shtëpi, më shërritur rreth 25-30 cm lart. Nuk po e mbjell sepse nuk kam ujë për ta lagur. Fermerët ankohen për mungesën e mbështetjes nga qeveria dhe rrezikun e falimentimit. Është sabotuar qëllimisht bujësia shqiptare. 30 vjet ipen subvencione, ipen për që kapë për ato 120 milionera për bujësin zerë lik. Ne kemi falimentu. Fermerët kërkuan ndërhyrjen e bordit të kullimit për të rikthyer ujin në ara në mënyrë që ata të vijojnë punën në bujqësi.